Çmimet e fluturimeve pushonojnë rekorde të reja shumë mbi nivelet e inflacionit, pasi linjat ajrore përpiqen të përfitojnë nga rigjallërimi i kërkesës për udhëtime pas kohës së vështirë të pandemisë. Të dhënat nga firmat e specializuara analitike tregojnë se çmimi mesatar për biletat e linjave ajrore në më shumë se 600 nga to u rrit me 27.4% në bazë vjetore në muajin shkurt, që është edhe muaji i fundit për të cilin ka të dhëna. Kjo rritje shënoi të 15-ën muaj radhazi me rritje dyshifrore, e cila është një rritje në më shumë se dy fishi niveleve të inflacionit në ekonomitë kryesore si Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europë. Në mënyrë indikative, çmimi mesatar i klasit ekonomik për një fluturim transatlantik nga Londra në New York në shkurt u zhvendos në $434, duke paraqitur kështu një rritje prej 23% krahasuar me muajin korrespondues të 2019-s. Çmimi mesatar përkatës për fluturimet nga New Yorku në Singapur u rrit me 45% dhe nga Dubai në Frankfurt me 51%. Një pjesë e konsiderueshme e rritjes së çmimeve i atribuohet forcimit të çmimeve të karburanteve, pavarësisht se çmimi i naftës ka rënë ndjeshëm këtë vit dhe inflacioni i kostove të funksionimit për shkak të rritjes së pagave, dhe veçanërisht për linjat ajrore amerikane, dollari i fortë është një faktor shtesë rëndues. Gjithashtu, disa kompani po i rikthejnë dal nga dal të gjitha linjat e tyre në funksion të plot, kryesisht për shkak të mungesës së stafit, me rezultatin që kërkesa tejkalon ofertën. Por është e paqartë se shumica e kompanive thjesht po përpiqen të rikuperohen nga dëmi i pandemisë, duke kontribuar kështu në të ashtuquajturin fenomen në rritje të lakmisë. Sipas të dhënave të IATA-s, industria ishte një nga humbësit më të mëdhenj të pandemisë me humbje të akumuluara që arrinin në $200 miliardë. Në fakt, gatishmëria e konsumatorëve për të udhëtuar dhe me këto çmime konfirmon rikuperimin dinamik të kërkesës për udhëtime në vitin e fundit, një fakt sigurisht që reflektohet në rikuperimin përkatës të performancës financiare të kompanive të sektorit. Që në vitin 2022 fitimet e linjave ajrore më të mira në mbar botën pritet të rriten në $6.3 miliardë pas humbjeve prej $40 miliardësh në dy vitet e mëparshme. Kjo pasqyrë ka vazhduar edhe në tremujorin e parë me perspektivë pozitive edhe për muajt në vijim, veçanërisht për periudhën kritike të verës.